i këtina emisori special shtetit bashkume të Amerikës, që thot se, ne e dim, i dim që ndimet kyen ne që të papërgjeshme, jo komunikuse, jo koordinume me neve të Zotit Kurti, po s'pe dim cilo që ndimi jo. Por Zotit cilo që ndimi jo si opozit. Jo, se po duket se opozita nuk jo, jo, s'ka qëndim, nuk ka qëndim, se nacionalizmi ka verbu. Edhe opozitët? Kundër 4, një kombiton, kundër 50.000 njerëzve në veri. Gashi? Po, të shvarët se si e shë situatën. Dhe më thonë, me Zotin Matoshi është debatus i fort dhe qëndrimet i ka të forta, cilat i respektoj. Dhe normalisht, ka drejt me thonë, s'kini qëndrim, qëndrimi jo është, nuk e kini zonën e dur, ngritjen, krejt. Këtu mune me debatu. Dhe ka apsirë për debat, por mendoj se ajo që kemi bona e kemi dëshmu në vazhdimësi. Te raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në kohën kur ne kemi pas përgjegjësi të barabartë me Zotin Kurti, të marrur nga qytetarët e Kosovës, ne kemi marrë veprimet tona dhe kemi pagu kosto. Pra kemi zhdu qeverin të bindun se po rizikohen raportet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të bindun që po rizikohet ekzistenca e Kosovës në vitin 2020. Sa i përket të qëndrimeve për veri unë dhe komplet të qëndrimet tona lidhur me situatën në Kosovë, ne në vazhdimësi kemi pas qëndrime dhe kemë duke fillu prej proceseve ndryshme lidhur me asociacionin, ne kemi qëndrim politik se asociacionin duhet të formohet e para. E dyta, asociacionin duhet të formohet si mbas kriterëve të vendosura nga Gjykata Kryetuese e Kosovës. E treta, asociacionin duhet të drafti statuti asociacionin duhet të hartohet nga qeveria e Kosovës. Ky është qëndrim zyrtar i LDK-s që nga viti 2019. Qëndrimi i ripërsëritur, i rikonformuar në strukturat e Lidhjes Demokratike të Kosovës, për cilat ne jemi akuzu. Asociacioni është marrëveshje ndërkombëtare e cilën ju e keni votuar me 83 vota në kuvend në Kosovë. E keni ratifikuar, zoti Goshi. Po ju pse se keni bërë atë? Zoti Matoshi. Po keni neglizhu për negosht vota. Zoti Matoshi. Se s'ka logjik tjetër më 40 vjet një marrëveshje. E para. Kështu që s'e kanë bërë. Kthehemi te ajo ku ishim. Të dy palët në proces nuk kanë dashur me bo asociacionin. Kanë luajtur lojna, por nuk kanë dashur asnjë ona palë me bo. As Hashim Thaçi, as Isa Mustafa. Pse se kemi bo unilateralisht vetëm na. As sot Albin Kurti. Me zbatu. Me detyra tona. Na kemi bo në vazhdimsi veprimi unilaterale, po tona. Ku na ka rokë zoti Goshi? Sepse kemi qenë në koordinim me partnerët ndërkombëtar. Është rasti i marrëveshjes së Rambujes, ku ne kemi nënshkruar Serbia, se kanë nënshkruar. Është rasti i marrëveshjes së Vjenës, ku ne kemi nënshkruar Serbia, se kanë nënshkruar, ne kemi shpallë pavarësinë. Është rasti i marrëveshjes sport parimeve, ku kanë filluar implementimi i institucioneve të Kosovës në veri të Kosovës, pra është gradualisht. Në rastin e formimit të asociacionit, nuk kemi mbrënjë asnjëherë në një fazë ku mundemi me ardhë për me kapitalizu interesin e Kosovës. Pra është proces. Problemi është e qëndrimi. Qëndrimi i fort, i parësyeshëm, duke dhonë deklarata problematike në raport me ndërkombëtarët, kjo është problemi që ka qeveria. Jo në vetë vete formimi asociacionit, por qëndrimet e ashpra dhe deklaratat kontraverse. Këto e në problemet cilat pastaj kryojnë probleme në besueshmëri. Pra nëse ne themi që duhet me bërë asociacioni si pas vendimi Gjykatës Kryetuese, kjo është detyrë e jonja, sepse ka dalë nga marrëveshja cila është ratifikuar. Po gash, pse duhet bëhet asociacioni, zbatohet asociacioni, pa marrë diçka që është... Kur po që duhet me u zbatu asociacioni? Jo, po pse... Ne po themi që është detyre institucioneve të Kosovës. Po kjo do të thotë që do duhet zbatohet, është detyre. Po dhe? Po pra, po pse duhet zbatohet pa patur të njohje...